Kjo është e Kjo është dhe kjo është, ka... është plagante. Aty nuk ka incinerator. Ju keni bërë një kontratë për incinerator dhe nuk ekziston akoma. Edhe një të pesë bashkitë janë klientë të një kontrate që është bërë nga qeveria. Të pesë bashkitë janë klientë, secila duhet të paguajë pjesën e vet mbetjeve që çon atje. Kjo kontratë ka qenë për 30 vite. Në vitin e 5-6, pra i bie 2023-i, duhet të fillonte ndërtimi i incineratorit. Sigurisht ndodhen këto ngjarje dhe aty ndërpre puna. Sot e ka kaluar administrim shteti. Por unë besoj që dhe administratori shtetëror duhet tjetë gardiani kontratës dhe duhet vazhdoj me incineratorin në momentin që se arrodhe kjo në gërqë juridik. Pra, këtu pytja është për faktin që dikush bënë aksidenta në rrugën në zdo bëjmë autostrata, se në më e sigur që ne mos kemi asin aksidenta, mos ketë makina. E kishëm në i Shqipëri dhe tiranë pa makina, po donim këtë tiranë që jetën më shpër. Edhe, edhe atër ka pas aksidenta. Jo, ta kam fjallën që nuk është zidhje të mos bëjmë asin pun, që të mos kemi asin problem. Zidhje është të vazhdojmë të bëjmë punët, po të kemi sa më pak problematika dhe me shpresë të shkojmë. Po pra, sërë dhe, dhe dhe sa më pak shkëlqim i gjora. Rasti rasti i inceneratorit e para punës bashkia supervizori, thash është klienti. Pra bashkia e Po kush është kush, kam... kush do kush do ta bënte këtë? Pe? Ka një supervizor sot administratori i kompanisë është një end shtetëror. Pra ne sot pagesën ja bëjmë këtë end shtetëror. Dhe ajo që po them është me Po them bashkia vet që ka nënshkruar këtë kontratë, nuk kontrat, e kontrollon dot, nuk ka akses fare. Jemi një nga klientët. Ju ju e keni, a ka qenë pronë juaj kjo? Jo, kjo është pronë e shtetit. Kjo është pronë e shtetit, s'ka qenë kushtet. Sepse edhe kjo është ideja, si ka kaluar një pronë që duket në të perceptohej që është pronë e bashkisë, ka kaluar në pronë të një kompanie private. Spari nuk ka kaluar prona, prona ka qenë në administrim të bashkisë. Pra, Shara s'ka qenë asnjëherë pronë e bashkisë Tiranës? Asnjëherë, ja ty jap një rast konkret, ku ata që na akuzojnë shumë fakte kanë bërë vetë. Zonja Rita Tabaku në vitin 2012 si në kryetar bashkisë, i thot Zotit Shemsi Aga, drejtori për gjithë shem i një ndërmarin, ndërmarin nëmër një qytetit, dhe thot në kuandrët të fundimit punimet projektit, këj projekt që ju folë për Zotin Oldash e Zotin Basha, që në fakt kanë bërë gjënë e dur, se në ato momente e mergjense kishë nevoj për pak zjerim, për të kaluar atë ngërç ku Tirana për bëj uh, kapit, se dhe ju kujtoj që ato kanë qënë skenja për kalkut, pra ratë që ka aty, pëse i kemi harruar ato, ku njerëzit shkoni mes për mes sheshëve Tiranës me bidona pa fund, dhe pas taj një betej si Hunger Games, në shar. I kemi harruar ato betejat e pulbardha dhe zogë që vinin nga detit për të ngrënë kërmat në në shar. Kështu që, që dha ata kanë bërë gjën e dur, për ishte një zgjidhje emergjente që nuk e zgjidhi. Në fakt thjesht morën çik më shumë kohë derisa të vinte një administrat tjetër. Dhe i thot zotris, në vend të kësaj shkresë, si institucion përgjegjës për vend depozitimin e në sharrës nëpërmjet drejtorisë në mbetjeve, merrni masa për inventarizimin e dokumentacionit dhe merrni dorëzim objektit nga në Pra objekti është lanthilli i sharrës. Nuk ja jep as me këshill bashkiak, nuk ja jep asë me komitet, nuk ja jep asë me, me uh, Komisioni Drejtusë Partisë Demokratike, si s'ja jep asë me kërësi partije, pra në të gjitha këto vëndet ku puna bëhet gjyqi, ja jep një shkres, sepse në fakt nuk është pro e bashkijës. Të këgjën se bashkia e kanë administrim, me një shkres, i thot ndërmaris vetë, mere ti ndorzim. Pra një soj dhe ne me një shkres, për një pronë që nuk është e jona në hipotek, për ne kemë pasur administrim nga Ministria Ekonomisë, që është pronarja e pronës, dhe po një Ministri thotë, Tashti, kjo qeveri ka bërë këtë kontrat, ju lutëm dërzoni pronën të këta që do të vazhdojnë punën aty.